pse, jo, jo, s'ka problem. Jo, e kuptoj që s'ke koment, po po thoje pse se të pash 2-3 herë duke buzëqeshur, ndaj edhe të pyeta. Ja, një moment, Rusta, vetëm një moment, se e nisi fjallën Gashi dhe s'dua të ndërpres, të lutem, vetëm një moment. Po. Gashi. Në qënë se procesi zgjedhor ka qenë i njohur nga Partia Ndërkombëtare dhe organizuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor, me kërkesën dhe ndimesën edhe të policisë e Kosovës për të ruajtur integritetin dhe mos intimidimin dhe prishjen e procesit votues në veri, edhe në qose mbrapa ati të ashtu quajtur i bojkotim të sërve, e që në faktor sabotim dhe interferim, intimidim i aty në banorve, që s'po mërin kur qysh mu bëtë qytetarët emancipuar të lirë për të votuar, sepse kjo është gjendja faktike, në qose kjo provohet të mbeshët, zoti Kurti që ka bërë dhuna, atër është naracion i njejt me Vučićin, edhe naracion i njejt me listën sërve, edhe pasat kriminale, të cikat pëthoj, po dhunohemi nga policia Kosovës, po dhunohemi nga Albin Kurti, sepse po na i dhunon të drejtat. Kuraj në fakt ka organizuar zhedje atë që ka pas mundur të bëj, dhe atë që duhet bëj zhedje. Po zbulen shumica grekve në marë në zhedje lokale, pashkijake, ku që ka pojët ministë Tirana, sepse ka pojkutuar apo ka qenë të sabotuar autoritetet greke për ka pishu demokrasi lokale në i marë. Edhe kjo nuk është du në qeveri shqiptare, por është pullmetëshëm me dhukë nga Serbia, pojkotimet e sabotimin i procesit dhe më katë zhëllur. Me dallimet e tyre, konfliktet e tyre të tjera. Flasim me radhë, kuptohemi, ju lutem, se jeni këtu dy në Skype, se ti ishe në studio, mund edhe të fliset në të njëjtën kohë dhe do dëgjoheshit, por nga që jeni në Skype, ndërprisni gjatë gjithë kohës njëri tjetrin. Unë dëgjova, ka pa një fjali, jo, më dëgjova pa, Gashi, se ka pa një fjali të zonjës Rusta, ndërreshta kur tha, ishte kjo qeveri që ul për dialogun, ishte kjo qeveri që e pranoi dialogun dhe tani është kjo qeveri që po e vendos pak në pikpytje të madhe dialogun dhe kjo është ajo që ka mërzitur ndërkombëtarët. Nëse e kuptova qartë, Rusta. Pak a shumë kështo, edhe pse ka pëtua të themër që kur ti e me një proces dialogut, edhe paralelisht me vepru ndryshe, është një diskrepancë që lënë me nën kuptu që kur ti është duke i bërë disa hapa të parashikushëm konflikteve të branshme për me e kriju një situatë e cila është konflikt i menagjueshëm, i cili ja është të tonë që në fund të ditët të realizohet asociacioni, ne e kili quaj të tension të asociacion, ku a i nuk me përgjithsin për krimin e kësaj situatë. So, është i momenti ideal, a i me realizu asociacionin pa marë përgjithsi për të tonë. Po, Gashi, e kuptohem, se ta bëra paka shumë përmbledhin, e tha edhe vetë zonja Rusta, më thuaj, të cila pik ndalesh, ose nuk me ndonë njësoj, ose ti po i kthej paka shumë përgjigje me herët se unë të dëgjova me vëmendje, kur the po përpiqen të gjithë të thonë Albin Kurti po na dhunon të drejtat, Albin Kurti po bën këtë, Albin Kurti po bën atë, po çfarë është duke bërë realisht Albin Kurti? Jo, nuk po përpiqen të gjithë, po përpiqet Vučići, Serbia, organet e shërbimeve sekrete sërbe dhe lufta speciale hibride ruse nëpërmjet satelitave të tyre dhe forës së tyre të japun drejt edhe politikanëve të ndryshëm, ato kanë mri me bo me Gjerman, me Frances, kanë mri në Amerikë, në Fransë, s'po mri me ble do parti që i kanë të kësë të banuar, që jetuar, edhe media të cilat të cilat të të prandaj të pastaj po trembën kur po plasit të tjene një identitetet ekonomik jo e Kosova a bën me i trajtua ta e jo vetëm regullat demokratike edhe zoti kurse dhe kërqeveri posilat në mënyrë të përgjeshme ata polis në veri nuk janë të trajnuar nga bondat e Wagnerit apo policia kriminale sërbe. Po janë të trajnuar në kombëra ka për indiporën e këtë pasit. Dhe janë njësi demokratike. Të instrumentatë të bëndave kriminale. Që në shumë me të të neve, një vështavina në trituar të shkëtë. Po janë të kriminale sërbe. Mirë, se është e pa mundur. Ja, me qënë se, është e pa mundur të gjojnë i të dyja.